Ardende 24 orësi. Çështje organizimi, duhet dim një gjë që nuk besoj se janë kushtet më të favorshme për të bërë një protestë dhe ne këtë e dim. Stina e nxehtë, temperaturat e larta, sezon turistik ku njerëzit lëvizin, dhe nuk ka asgjë të keqe që ne kemi diskutuar dhe në mbledhjen e kryesisë për datën, kemi shumë data i kemi qarkulluar, i kemi diskutuar ku është më mirë dhe më lehtë. Nuk ishte vendosur akoma në fakt, nuk u mor vendim në kryesi, se vendimi merret në Këshillin Kombëtar, po si çdo zakonisht diskutimi që u bë, më shumë u dakordua për datën 12 dhe në media rrodhi dhe mediat më njëherë than se nuk pra ka pasur një qendrim zyrtar. Po, nuk ishte qendrim zyrtar. Dhe në diskutime e sipër pati diskutime pastaj me kryetarët e degëve në përrethe. Dhe në, sidomos në Tiranë, po jam përrethe kryetarët e degëve të Tiranës që dhanë mendimin për ditën e ëjtë në datën 11 për të qenë një ditë më, edhe se është ditë parlamenti, ku ne jemi në parlament. Aha. Dhe patjetër ne do të japim mesazhet e duhura të ditë në parlament për punën e protestës, por duhet mendojmë edhe gjën tjetër se s'është sekret që ta them, dita e përëndë, duke qenë fundjavë, unë mendoj që shumë nga qytetarët ndoshta dhe fillojnë ja, televizin për fundjavën e të ikin dhe ne u heqim të drejtën e qenës një protest. Mm-hmm. Shumë e thjeshtë Ergysi, domethënë nuk ka pasur ndonjë e qartë, po më duken një shumë të paorganizuar, sa që se në qoftë se çështë organizimi. Mirë, jo, të duket ka Zoti Baçi, ka pasur rrjedhje, po, ka pasur rrjedhje. Nuk ka qenë një qendrim zyrtar për datën 12. Ishin ende në bisedë. Kuptoj këtë që këta e kanë nisur datën 12, pastaj edhe kemi harruar një detaj të vogël që njerëzit ikin në plazh dhe kapën datën. Kështu, kështu e thua ti. Nuk bëhet revolucioni kështu. Revolucioni nuk bëhet, shikoj se ngatruam çik se arkoj ku qep aty shkeptuar nuk lidh atje zgjidhte. Me gjithë që jeni komplet në herë, kjo është nuk pastaj këto shpjegime të teknike mund të jenë të lloj-llojshme, po me gjithë vlerësimin që kam për inteligjencën që ke për të kapur me detaje, sinqerisht do t'ju thoja të bëhemi më pozitiv për opozitën në këto situata. Po ndonse nuk të Po mirë, bëhemi objektiv, pra, Mëntiri, tashmë kemi Partinë Demokratike Zyrtare, një realitet të ri, ë, vula mbas vendimit gjykatës apelit ka kaluar te Zoti Berisha. Ky është realitet apo është ajër? Po, realitet, kjo është fakt, domethënë, nuk thjesht vula gjykata i dha vendimin, nuk në këtë pik nuk janë thjesht një grupim, nuk është as foltore as rithemelim. Bëhet fjalë për opozitën. Kjo është opozita. Opozita, mendoj unë, nuk është pra, këta kanë thënë vetë, unë tashmë për përdor fjalë të këtyre. Opozita nuk është vula. Kanë 3 vjet kur se kishim vulën, kishin gjithkohë që të thonin, opozita nuk është vula, ai tjetër është lulzim vula, tashmë u bë sali vula këtë. Domethënë, pra Opozita është legalizuar, përfundimisht është legalizuar opozita dhe kemi të drejtën që tek ajo fleta e votimit Ergys të vihet sigla e partijës.